Në zenitin e saj, partia që ju drejtoni, të elektoratet e të votave, ka pas një komun. Nëse humbë një Malisheve, na do të thotë që kjo është shurja nismës, apo që a do ndodhë me nismën? Unë të nështë të nesë, parë për s'ka nesë, s'ka përgjitje këtë drejtë e vëmë. Ne fitojë Malisheve, ne rekthejmë, do të rekthejmë i fuqishëm, sepse shumë rëndësi që ka përfaqësën. Qëto është ajë që ndalojnë politikanit. Shëni, pa politikanë sezonal, ka politikanë që janë gatuar vetëm me mërë të gatshëm, me mërë postin. Dhe si të lagohet për postit, a i zhdukët, shukët. Ne jemi njerë që kemi kryuar, e jemi rëzuar, e jemi quar. Ne për i këthejmi, sepse ne politikën e shojmë e qëndrimin, ose angazhimin politik, e shojmë permanent, e të vendosër, në shullimi që pëndodhin Kosovë. Më rëndësia këna përfaqësuar një ide që se këna mbashtruar që të dalë në Kosovës, se këna gënyur e këna paralemruar. Ne jemi këtu që nesër vendi, qytetari Kosovës, dresan, se që kjo opcion politik duhet më mështetë, jemi këtu, nëse jo, më letë vazhdanë të ku dënë, për dhe jemi shëqëri hapra, po ne jemi aty, sepse besojmë që ato që ka kemi përfaqësuar e përfaqësojmë, është politika reale, politika e Kosovës, është politika e fjalëve të urta apo e vendosur, është një politikë që kujdes gjumën e ka, nuk fliq, nuk mashtron, e nuk shpif për të tjerët, për të arritë qëllimet politike. Ne kemi qenë shpeshherë targeta atyre, insinuata. Ne besojmë shumë, na fat gjatë këtu politika i duen vendit dhe këtu politika fitojnë Kosovë. Politika që janë në shërbim, politika që kryojnë projekte dhe nuk shkatërojnë projekte, politika që prodhojnë kuadra e nuk shkatërojnë kuadra, politikat e cilat nuk kanë atëmojnë njerës dhe mbi gjitha. Unë e urej politikin populiste, sepse menej që s'ka gjëmë më të rrezikshme s'ka korupcioni politik. E korupcioni politik është ideja korruptume. Thirja, ftesa, rrëth një ideologjie të bashkuar që në esenës është korruptuar. Aja që në shkatrim, jo të një individit, jo të një ndërmarje, jo të një coptoke, po të një kombit. Kini shambujt në të kalurës, prej Mussolinit, e deri të kikëshia këtu që kemi pasë. Kur të jenë në politika populiste, e mobilizuse, e rritë pritit e njerëzve, fletë si pas dëshirat njerëzve, prej dhimbin e njerëzve, dhe kur ju këvinin për shtetë, asë gjën nga ato për juve më nuk lejnë, dhe fillen pasaj dëshprimi, zhgënimi dhe dami që shkaktuat venit. Unë po e shë, këj vërshim që ka ndodhë ka të mëjtë shkurt, vektimet e parat e përmbytjes kam i pasën ata që e kanë silë vërshimin.